Domnule Morty, bați pies. A, s-a făcut, a? A, domnule, provun iar, mi-aș tu. Hai, le-ai întrit în iar, te-ți provun. Hai. Părpac, părpac. Mai mi-aș tu, da. Haide, a, cu chem te finoli, a? Președete tonë, mirë se ardhët në... Game Costi! Unë ju me cik ta jënë krejt më hala jeme, sa të dënë me lu challenge. Kush mundet me shti topin, që tu që i koha 3 pik, kush mund dhe që tu që me shti topi një ka një pik, derin 5 o loja. Du me thonë nëse shti 2 e shtu, 6 i bune edhe fitove. Leja, pe ja bojmë që shtu që. Hadi tash dëna me shku me një përshëndetje, me mu njëftu pak me këta djem, edhe me pak kush jonë këta, edhe pse këta dojnë me fitu titullin sot. Unë jam Arkimorina, kam 13. Pse do me fitu ti sot? Se do me bëjtë kam talent. Ki talent, a? Tjetri? Unë jam Arhan Ali, i kam 12 vjetë. Pse do me fitu sot? Sepse i kam shytin e mirë. Shytin e mirë, bra. Unë madhëm një një, unë jam Arditi, edhe e më bjarëm në kom loqë, kam 14 vjetë. Pse do me fitu sot? Se jam fort preciz. Hajde. Unë jam Leorti, i kam 12 vjetë. Pse do me fitu? Se jam sniper. Sniper, a? Unë jam Einstein, kom 14. Pse do me fitu Einstein? Se kom shumë ideja. Hajde. Unë jam Hamza, i kom 19 vjet. Pse do me fitu? Se më i miri. Mir. Unë jam Denisi, i kom 14 vjet, mënoj që jam i drejt. Do me thonë do me fitu pse i drejt, a? Po. Hajde. Unë jam Ferendoasi, i kom 16 vjet. Pse do me fitu? Se do me mitë stafmi. Do me mitë stafmi, ta, hajde. Ata dytë janë qëtu ma të vëzhjit për shtynve? Pineve. Po, e pilojmë të partë. Du me thonë, kush fiton për juve dyve, që i shkon me lujtë për i këtynve dyve, kush fiton? Ne e tete në finale. Po, dhe? Po, shkojmë të na në finale, na i shtani si nëllë si gjithë. Hajde. Hamza ti i parë, ja? Mosë pak lërgë, Hamza. Mosë pak lërgë për atytë. Po, mirë. E tash... Përve që i ta gjoj një pëzit. Po, dhejnë 5, a? Dhejnë 5, a? Po, dhejnë 5, a? Leja ta shkëtina një shyt, se ka i shyt, ka i shyt. Së është e ku fizu me qëtu, së është shyt a jënë, veç kush i bon afroa dhe pak t'jo ki. Haj. Pebojmë qështu, që ajo i ka, pebojmë pëndrojmë, abdin. Qa e madhja i ka 4 pik. Kush është tin? E qa e i ka 2. Po kupten? Ma mirë qështu. Po dhe? 4, haj. Duhet me bo ma të madhe këta. Hajde. A ka t'i fazë këtu? Hajde, hajde. Si në unë në burë, ka bolje pakat. A të vetë. Hajde, Hamza. Ky challenge është shumë i zëshumë. Nështë a do këtë kështu... Vizhjo që gajtë. Oki, ti i paske, a jetë me të majtën të shudua? Dy djathë të i paske. Po dy djathë të i ka. Hajde, Hamza, që kjo është, që kjo është, që kjo është? Oooo... Hajde, oki! 4 minuta, kur gjo heqej. Bra! Bra, 2 pik! Bra! 2, që ajo 4? Hajde, oki! Hajde, oki! Dhe të në ronë sejtë dhe. Hajde, oki! Ooooo, hajde Hamza. Opër, o, hajde Hamza. Dhejnë të pik. Dhejnë 5 është. Brooooo, 4. Hajde Oki. Oki. Ooooo. Atë të ketë fitus. Hamza. Hamza, Hamza, Hamza. Aaaaaa. 4-0 për Hamzën, hajde Oki. Në zhiron e parë më do këtë Oki komera. Hajde Hamza. Bro. Hajde Oki.
Hajde, okej, hajde, okej. Hajde, okej, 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 okej. Hajde, Hamza, si Roberto Carlos. Që kjo është ajo që lypet. Du me thonë që tash nëse jep që t'gol ki me shkun deri në finale. Që unë u habita të thonë nëse jep gol. Nëse është të në birë aty. Hajde, okej. Hajde, okej, një bile. Futja 4 pikë ti tash për menzon. Andjesi. Bro, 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 Hamza fitus. Oki, ishte knatësi që ki marë pjesë, mund është mullë të tifos të letë. Yes, tribuna. Ta është ti Hamzarin. E pini kohë. Ta është kush është? Ju dytë, a? Jo, mre. Kush e kush? Ma dy. O, hajde, qëre Ronaldo, ish. Hajde. Prit që aty ytë. Prit, prit, bërë e pi... Tu me thonë tash për juve dyve që kjo pak pare kjo ka shujtu kështu në test i ka jetë mirë, tash do nga me këqyrë. Hajde lartë. Për pak. Gji, i ki kundështarin e fort e. Kushtita meci, kushtita për këtë dyve meci. Hajde. Prët një një me. Prët një një shëta pak. Hajde. Hajde, hajde! U dufësa mi abo një edhe një birë mbi disë ty. Hajde lërë shpresor. Hajde me pikën e parë. Hajde. Në test i konë shumë a i mirë, ha? Do është kështu kampionat me tërgu vetën. Hajde. Hajde, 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 hajde. Nuk është puna këtu me fry shytë shumë. Ka dale, po preciz. Kjo ishte përfundimi i kësaj pike. U thy tabelja. Merë një që të... Ska dertë edhe mu thy... Bot ma letë me hi aty, a? Vafani, ishtë anë, o, ishtë anë të shkabit. Hajde. Hajde, hajde, lërën, hajde. Bra! Dy pik. Shkojmë për lërën, hajde, lërën. Një, dy. Mësë dërzo vetën, mëre. Mësë dërzo. Dy t'i kini najke kësi. A përshë e se me që top ma mirë. A përshë. Dy, dy. Dy, dy, tashki e ki mundësin me kalu. E ki, hajde 4 dhe kuj lohen. Hajde. Hajde 4. Hajde kuj lohen. Pet me disi. Hajde. Shumë afreni që tu indreqë këtë i lidhësët. Hajde akzim. Ra pjesa. Ska dërt. Heke që të shqip. Ti kimi ma pagu tabelin. Ka për me li pak. Mete vesh me 2 pik tar. Tash mete vesh me 2 pik, na dështoj ploni. Lullet për të një mi prisht. Ajde! Bravo! 4. Hajde tash. Shkojna për barazim. Shfar barazimi. 4-4, lojës pështirë. 4-4, tash. Kusë e jep dita. Hajde, tash ishtë duft me shku dejnë 2, po hajtë. Tash dejnë 2 shkoni. Një 2. Zërë dejnë 2 tash. Jo shumë. Bra, 1-0. 1-0. 1-0. Qa do të bëhë su? Tash e ki mundësin me fitu. Mundësin e jo të është me fitu tash. Shuni, qëtësi maksimale. Opet mundësin e jo të. Dy herë që ke mundësin. E pa të qëtë mundësin.
Qa ku mu bo që tu? Aaaa, krej tabela. Hada, këti për fitur është kujnë, serani. Fitoria! Uuuu, e që u bo mërë vlo. Ka dole, që të sov, që të sov. Jepe që tash, jepe që tash. Beso në vetë veri, beso. Beso mundësht ti. Aaaa, badiala, ton këto fjall. Uuuu. Ha dole, të citronë në bëmë, më një të shytë. Ej, këshyre njëra topin të me këshyre birën edhe shytë. Po këta, për me. Hajë. Ku, për dejnë dy. Ej, po, këj ku me të mujtë. Kime pa. Dejnë dy o petë. Si, këj nuk t'i falë gabimet, si s'lenda. Këj nuk t'i... Që e tash kur delë përsi, qëre? Që për fitore, që? Qëre, dole përsi, qëre? Ku... Jo, edhe një e koha, nëse se jep kjo. Nëse jep, hajde aktim për baraj. Për baraj aktim. Ja, qërë mundësia... Mundësia fitores. Qërë janë i veç këtë ftyrë të eger. Veç këshërë një qësh fitohet loja. Loja është për fitore. Hajde ako më konë prej nishit dësh. Unë një tagit. Hajde. Uuu, edhe një mundësi! Ljarë, koncentro, ljarë! Edhe një mundësi! Oh! Hale, aktim! Ej, tri hera që kjo mundësi, treta hera që ka gjenë. Beso në vetë vetën. Ljarë, ka dalë. Beso, beso se e kishti ma për para dhe që tash mundësh. Tash! Oh! Që kjo e mesit, bre? A, që se bona një birë, mi disë. Na në zoni sa boj! Bravo, fitoria! Bravo, bravo, bravo! Ishte e knatësi që të pata në video. A jeni pajtimi që edhe me bu mi a fut shi nuk dëne mundalë. Po jemi Faruku, që jemi pajtimi, ha? I pajtimi, ta? A bo, janisi shiu qërë një zil bonet, tifoz full atje, vazhdo në loja, a një shtojni kunder arditit. Se deshta me ta gjithë një jemë, kështu shpejt e shpejt po smujta. Filo. Aaaa, një birë, u duft pak me ullë ma poshtë birën. Ej, a e din se gjithë gabim jëtë për Einsteinin shansa ma e mirë. Plus topi Einsteinit. Uuu, Einstein. Qërja këto, weed, krejt, me bari. Hajde tash. Aaaa. Që ashtu pëtën t'i letë krejt, ha? Letë! Einstein, hajde tash! Uha! Uuuu! 2-0! Shkojnë, pëzë! Hajde blendë! Barazimi! Versioni u njënë, hajde! Uuuu! Jo që atë shumë, se shumë... Nuk o mirë! Aaaaaa! Nuk e kapi. Hajde blendi, mundësi barazimi. Oh! Oh! Hajde Einstein. Hajde Einstein. Oh! Kejt lene. Hajde. Oh! Hajde dit. Uuuu, 4-0, Blendi, mundësit, halo i ki, nuk... Shpresë dhe se fundë, dojtë. Po, halo, kena shpresë me fitu. Rujni molat, molat rujni. Brahe, fitore, brahe, fitore. Kushe, kushe mbetash? Ju dyta, ku? Jo e fort. Loje e fort, ku më konë që kjo. Arë, filloj, ma dhe të njësit. Kuuuu. Kadare, kjo është challenge. Kush mundet me shtin birë, jo kush mundet topin me gjujt ma shumë. Hadhe, Luki. Uuuu. 6 pik me njëre. 6 pik me njëre. Hadhe. E me hipi mosë, ba? Andjerë. Randit ti, hajde, Luki, 0-0 jënë. Ajo ke për 4 pikë?
Po e thynë, ta shë kena veç 2 pika ti. E qka është ajo 4 ore, ashtu dhe? Qa? Jo, duhet me shtia ty 2 pik, me shtia ty. Po? Po. Me qa ti kapit dhe pa me tjera me? Qa. Për papuqe. A, dhe Loki. O. Kjo ke 6 pik për një herë. Hadë se janë si shiu e. Kuku. Në gajnë talentin. Oh. Hajde tash. A do në tash me ndru kom tja? Kjo është ma gja. Hajde dhe njerë, ik, prit. Hajde kili dhe njerë, hajde. Hajde kili. O, për pak kini me jep. Bro. Bili, jo për vodë e kërë. Hajde, se shia nisi. U. Prej. Që e jepën? Në më pregu kjo? Hajde, luj. Vazhdo. U, ma që ashtu shumë kur s'mundesh me jep, a? Hajde, bera të thashi. Kjo është thashi, hajde një se mi gje ka ashtu më thashi. Hajde. Oh! Alo jeni 0-0. Jo shit bre. Hajde Loki, ka dale. Loki mundesh ti. Mundesh se 100 herë i kjer. Oh! Hajde. Hajde. Bro. 2-0. Hajde për barazim, Denis. Super pup. Loki 4. Loki ti duhesh me fitu që t'loj. Hajde Denis. Hajde Loki 2-0, 4. Bro, 4, edhe një na duhet. Hajde! Hajde për vitore! Hajde Denis! Bra e! 4-2! Qe, kapimi! Hajde ma shpejt topini! Hajde për vitore, bre! Ose t'kat ma shumë! Ko me të fitu e, ki me hup që tash, ki me po! Qore tash! 0-0, qore! Qa, tash, 0-0. Dejnë 2 loja. Dejnë 0-0, dejnë 2. Hajde. Qa e tash o petë këmë rëndë? Kjo, ku ka nesh 2-sh. Po. O me shti bastore. Nesh 2-sh. Ka të alë sa një kini. Pa një shë të njësh. Hajde për një me 0. Hajde për një me 0, bre, hajde bre. Shumë doge të letë me bo me këqyrë, ha? Po, ola. Kjell, paja qëtu njerë? Ku? Po, Kjell. E veq që kjo video zgati 10 minuta. Gati. Shumë e rëpjes. Gjatë ki, paja. Gjatë që shtu ki vratu. Ej. O, vod. Vod, sa të dorë. Hajde. Qa fitimi, qa? Veq edhe pak të shko në birë, në të majtë. 0-0. Hajde. Kusht të jepi tonë? Jo. Kusht jep dy nështë. Oaj, Denis. Oaj, Denis, më nëmë. Kusht fitos me kjerë, dhe mesi vete. Hajde këtu. Tash ju ka lodh koma, tash edhe me do, tash edhe me mujt me shtis mundet. Bra e, 1-0, ku, 2 herë e, se i një dhe dull. Ku, qa barazimi?
Që fito? Që kjo është shyti i fitimit, që? Që? Jo nashta po po, kjo ka besim vetë vetë. Rina aty! Oooo! Fitoria, ishte knaci! Ishte knaci! 64 veta kena. 64 veta, ti me këto, ti kundrektina edhe ju dyta. Hajde që s'final, hajde specialist i shiu, Hamza! Hamza! Hamza, gjuam dhe! Oooo! E ki kundështarin e fort, Hamza, se i ka këto original, e ki original? Ja. Aaaa, si... Gjoj! Kuku! Ska nevoj, kjo i bën original vet. Hajde, Hamza. Që Hamza këti i bën këto atër? Uuuu, për pak! Moj, që Allah! Hajde, 2-0! Uuuu, hajde, Hamza, mund si barazimi. Hajde! Kjo ko me fitu, bat. Kjo ko me fitu. Hamza, se jetë. I lave dur. Hajde, Hamza, Hamza, mund është me fitu, Hamza. Hajde, tash kjo. Që tash trijer me rend kjo. Ja, përpa. Hajde, Hamza. Hajde, tash. Aaaa! Hajde ope! Hajde! Bravo! Hamza, knatësi! Bravo! Shkojnë finale! Shkojnë finale! Hajde ju dytë! Po po Hamza me ty! Pushim dull! Hajde! Hajde tashti! E, as koha e, që që shu bo, zi, zi u boj. Kuku. Gji, hajde gji, mundesh. Edhe këto na e, ti veç peshtinat je dhe pendzir, bur. E myti e. E myti, hajde, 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 dash. Bravo e! Do me marrë ti bac pjes? A, s'pësua. A, do me provu një arme shtu? Hajt, lejnë driti një arme të të provun. Hajt. Për pak, për pak. Hajt e, a ku kem të finale, a? Që e në driti pja tyjt, pri kilometrave. Hajt e në drit. A mujt e bile? A mujt e me ep në i golla jo? Ne, me shtim pik. Halo, është që e loj. Ate në drejt duosh. Bilet dyar, hade. Bravo e. Bravo. Që une me papuqe, posh zote. Dhe ma që aty me papuqe, mboj e shta. Mboj e shta, mboj e. Që me papuqe, mboj e. Që me papuqe une. A mo kjo vesh për publik? Po thua, mu më kapi në gërë që pa cki. Mos me nda mo me zo. Të të folë në dorë. Qëri muja që shkali shtilat e bardha. 2 metrë babë, 2 metrë babë. Finalja. Hajde. Qërshin i të shku ju dytej prej filimit, a? A përsa se dhe vullneti për video mupi. Bravo! Si t'ma që se me ci? Qëka më re? Atë në m***i që ki nini. Hajde! Bravo! Finalja! Finalja, bravo! Ishte knaci! Ti! Do me fitu, a? Ti do me fitu, a? Hajde tash, finalja! Kuku, më su qartë! Qekuj, qekuj që e ka komen i drejtë, qëre? Aaa, për pak! 0-0, që se janë isi! Hajde tash! Bravo! Prit, prit! Kuku!
Gjoj e kit. Shakit. U përdoa shakit që përra dirë. A mundesh ti, a? A mundesh, a besën vetë veti? Hadi. Që e loja para kësajna shumë ki pas? Fat. Uuu. A e dini se edhe te ori fiton aji, kush fiton pari në vend? Uuu. Mundesh ti? Kvillu, mundesh? Që kjo vlaun në dimu, tu e pas. Vlaun tu e pas në dimu. Vlaun dhe shtoku. Po, që një këta dy, a? Po, këta dy. Ja, qaj me qëto. Hajde. Që kjo që po shriton që tash, me këta. Hajde. Bravo e! Dy! Dy pik! Dy pik! Rini! Ka dole, ka dole! Mos shrytoni mu më që top, Hamza! Deja top! Hop! Ku! 2-0, 2-0! Hajde tash! Hajde! Oh! Hajde 2-0, 2-0! Hup! Bravo! Bravo! Hajde! Që tash tu ka hupak? Tu ka hupak? 4-0 po sot! Ti ki pas luftë shumë të madhe me ardhe i qëtu. Tash duesh me fitu. Për qka ki luftu? Ku? Bravo! 2-2! 2-2! Një po pesë për njerë. Oooo! Mirë, mirë. A dhe mund si për 4-2! Oooo! Dhe i sa kodin gjoshtë, e? Po. Qa, qa, kjoj e epi 4. Që e të do është aty mëre? Ashtë të shumë më burë. Ooo, 4! U këthy buseshja! U këthy buseshja! Përqëndrimi. Edhe përqëndrimi. A ja, të do rëzohet një dy. Jo, jo. Hajde. Mundësia për fitore. Mundësia për fitore. A je kampion? Jepe si kampion. Bro! Bro! Që kampioni i mahalës për me shti topin në birë, ishte knatësia dhe ti gjithë finale që meri 5 euro. Ta shunim e këtë shokin temë, dhe në meluit, me shti që ty. No, mu mu ka dok për tjetë, dhe tash, dhe në me këshirë. Qysh, ote, pisujtë në të bërët, ha? Bon, bon, bon. Ti boni, e atë jetë në bëjtë të bëjtë të bëjtë. Hane, up, cung, cung. Qëra vera tash që është prujet këmë, këra shuji sa pandjeri që më ndrejtë këmë. A është kjo bira së është? Që e është bira, po të më të ndrejtë. E hupe! Hati vera të dhe po të ndrejtë. Jo të ty kuja të ndrejtë, prejtë aki. Me kemë t'i zhupe, se na pëllujnë, me ka 5 euro. Ko shviton sot me pula me qarë është? Përshomën e që top, me që to ma dënë mu. Dhe? Jena shku të u largu, bërë. Gjera. Bërë, pa! E këllë i mishë kjo, ha? Qërë e për publiki? Për fond. Slobu i me ke top, me këmë të trukë. Në mu se s'ki. A ta shpirë të apërë në pak ma të tonë. Ussa! A përdo një që top? Me që top ma mirë.
Fitoria është nënën teme. Verati ko me hukta. Kjo është futbolist. Qo se kom edhe një mundësi? Edhe një mundësi e kom, për barazim. Shaj, ajtim. Olin. U, që ka të... Më dirme më kërë të shkyqa. Qa, Vesi? Më donë, unë jem fitu si. Qa, fitu si. Vesi, dhe kërë shut. Bravo. Vesi, Vesi, dhe kërë shut. Ja da kë. Do topi na. Hadi, çu shtylla. Si unë, mama, na. Shok, më mërmend se ju ka pëlqyer kjo video, mos harroni me bëshë like, koment, çka fituesi i turnirit të vogël edhe çka fituesi i turnirit të madh. M'ka myt edhe shihem video në ardhshme.